fillon të rëpreri energjisë për individet dhe subjekte që nuk paguaj në shkodër. Kështu drejtuasit e filialit elektrik të këti rethi kanë filluar marjen e masave për përdorimin efektiv të energjisë elektrike. Gjithashtu do të filloj edhe prerja i linjave të dy fishta. Ndërkohë duke se përpërmirsojt furnizimi i banorve të shkodrës me energji elektrike në përmitit të centralit të vaut të dejes nga 11 orë në ditët e më pashme në 16 orë. Ky përmirësim ka ardhur nga shtimi sa si suit në basenet e hidrocentraleve të kaskadës e drinit. Reshjet e ditëve të fundit kanë shtuar rreth 1 metër në ditë nivelin në ujit. Megjithatë në Shkodër do të vazhdojë të ngellet problem shqetësues furnizimi me energji elektrike, nëse përveç ndriçimit ajo do të përdoret edhe për nevojat të tjera. Ndoshta ulja e tarifës së gazit do të ndikojë për qytetarët shkodranë të eliminojnë përdorimin e energjisë elektrike për ngrohje dhe gatim.